Selam aleikum gjithve vëllezër edhe motra. Selam aleikum juve bamirësave. Sot jemi te familja Leotrim Ramović, të cilin do t'ja bojmë një befasi për shtëpi. Kështu që falë Zotit dhe juve, vëllezër dhe motra, sot kjo familje bëhet me shtëpi inshallah me lejen e Allahut. Dhe nisim sot shtëpisina, dhe me abo një befasi. Po, do t'a postojmë këto edhe në YouTube do t'a shini inshallah. Po, dojmë me falenderu juve bamirësave. Gjithve, Allahu ju shpërblet gjithve. Selam aleikum vëllezër e diasporës. Selam aleikum juve bamirësave. Selam aleikum gjithë atyne dashamirëve bamirësave të cilët i ndihmojnë familjeve skamnore. Unë në emën tem personal, Fadil Dukazini dhe në emën shoqatës dhe bordit shoqatës, duke kap prej vllat Ali Kabashit, Muska Llashi, Studio Uka, Naser Zikolli, po ashtu edhe Muska Llashi, ju falenderojmë për zemërsisht për përkrajet që na përkrani për familjet skamnore. Na sa kemi mundësi, me mundësi tona, me kushtet tona, kena mi dalë familjeve skamnore, kena mi dalë ndihmë. Ky vëllau, Leotrim Ramović, për ndryshe kjo bashortja tina kur kon Radio 20 Nishi ka kërkuar ndihmë prej Radio 20 Nishi të orë, këtu e ka vizitue dhe ka kërkuar ndihmë, po e ka dhënë beemnin e vajzerisë. E ka dhonë Ajrizaj, po kjo është familja Leotrim Ramović. Kështu që, na jemi orë kjo familje e cila ka kërkuar ndihmë prej bamirësave, ka kërkuar ndihmë prej shoqatave të ndryshme, po për fat nuk i kanë dalë ndihmë për shkak të ata e din, nuk e dim na, po na si shoqatë, vëllezërit e diasporës të Fadil Dukazini me mundësitë tona, jena mënu gjithmonë. Po edhe kështu që i falenderojmë gjithë donator, kontribuesi na kanë mbështet edhe kanë pas besimin e plot të na. Kështu që tash do t'ja japim fjalën Ranin, do t'ja japim këtij vllat dhe ta thotë 2-3 fjalë si ke mujt sonte me kalu natën këtë ftoftë, se me të vërtetë sot u kon sonte u kon shumë ftoftë. Qysh që na mujt ja një kalu. Sa për ki vështësi tash ti për me jetu këtë gjendje kështu. Shumë. Do ka shte ftohtë, shpia hapën e vjetë, qysh të natë do të shtitë rrugën e nëzaj, po ashtë në fmive. A ke kërkuar ndihmë në kënd tjetër? Në përshëqatës. Pa njësën ka ndihmu me gjërë shimore. Na, sa e përket me gjërë shimore, kërë mi konë edhe na kemi shpëndo, nuk kemi do, po si kemi pat mundësi, edhe si kemi ti që i bashkë këtë gjendje, në shpija shike, krasim e tjera, na vdo kemi mirë, po kur deri sa kemi parë radio televizion, jemi befasue, kështu që jemi orë dhe para në 3 ditë me t'ka boshat, kena vizitu, po e di, me të vërtet e di që kemi parë të shkësit që edhe promë shumë u konftat. Supon Allah, po, isha Allah këta pamirësat, Allah i shpërblen dhe Allah i gëzën, të cilët na përkrajnë si shoqatë dhe kanë besimin e plotë në shoqatën tonë. Unë i kisha thonë edhe një 2 fjalë nëse kish bë kjo motra, e cila ka kërkuar ndihmë, e cila ka dhënë beemnin e vajzerisë, e ka dhënë Radio 20 Nish, Ajrizaj, po për ndryshe është bashortja e këtij vllat dhe kjo janë domethënë Ramović beemnin, ky thirrët është fshati Drogulec i Ujë me domethënë komunia i Stokut. Motër 2 fjalë, çka kishë pat me thonë, prom, çish i keni kalu natën këtë ftoftë. Mos pas selam aleikum për të gjithë. Prom valla u kon shumë ftoftë. S'ke mujt kurqish me lejt as pistoftë, më nuk gjithësysh me i mbrojt fëmijë. Se edhe djes ku mujt as zjemi me dhejtë, se u kon ftoftë, nuk u nxej ke soba. A i ku shko mundësi me zga dore një cent me dhonë për fëmijën e mi, Allah ja kompenzov 1000 herë. Amen. Amen. Shumë vështirë është vesh për 7 fëmijë, se apet më kom vesh me burë se jetaj, apet është kënë në regullë, se me to ja dalë dyqysh, ama kërën pyetje fëmija është shumë shtirë. Ju los atyve të gjithë me vllaznia motra, ai që zga dorën për izat Zotit e hatë shtyrë në fëmijëve, Allah i shpërblet. Se shumë shtirë është për e ki të kushte që shto, pës me mujtë me javë kushtu ma shumë fëmijëve, shumë shtirë. E me shka po jetoni? Me shka po, qysh po mundi mi dorë kujta? Merrni në ndihmë sociale apo? Në ndihmë sociale ma 120 euro me që atë më pagu, për logi, në
qa mjesin 50-60 euro që pa dela për qatu as ushimin fëmijëve nuk më mja E di. sigurue. E di, është vështirësi e madhe. Po më ndihmojnë, faleminderit për juve i një konë Bajram që kja konë 19 se u konë serë kini shkepun, kini pru, Allah ju shpërblef. Ka ndihmu shoqata, vllaznia, motra, Allah i shpërblef të dhata kudo që janë. Amen. Unë ju marrë kështu. Ju marrë me ja boni për masisa. Prej sotit, qëre, kamionët që janë të ardhur prej sotit, ja fillojmë shtëpisë të re për familjen e juve. Kjo është befasia jam. Me hajr, inshallah e gëzani. Motër, me hajr, inshallah e gëzani. Faleminderit shumë, Allah ju shpërblef. Sa di më orë me ja boni befasi dhe prej sotit do të boni në shtëpi të re, inshallah. Gjithë ata që japin një cent, inshallah Allah ja kompenzon. Amen. Amen. Kthej për Te vetëm sa kemi na kallëzua, ku kemi në një shtëpi në vjen Allahut, dhe kështu i falenderojmë gjithë bamirësat të cilët kanë marrë pjesë në këtë humanizëm. Falë atyre që janë pa organizim dhe e ka pasur si të tonë ka pasur. Këto falë tyre të na dhe të na dalë vdim. Prej sotit të sot kemi arrisë me bismillah inshallah shtëpisë re. Prej sotit do të bësh në shtëpi të re inshallah. Faleminderit shumë për juve, Allah ju shpërblef. Sa ja, sojna. Tash sa i e gëzushme sot. Këto janë vllazni lot e gëzimit. Allahu ju shpërbleft, Allahu ju gëzo. Kjo motra e cila ka pasur vështirësi të mëdha me pikëqyrjen e këtyre fëmijëve dhe me të vërtetë pra më kon ftoft që kanë çu notë këta din, Zoti është i madh, po ju falenderoj për besimin që keni pasur dhe kështu që kjo motra sot ka lot gëzimi, na prej sotit po ja bëjmë për hajër shpinën e re. Inshallah e trashëgoni. Faleminderit shumë, Allah ju shpërblef. Ai kush ka dhënë një cent për fëmijën e mi, mi ka gëzuar fëmijën e mi. Amen. Inshallah Allah ja vend tana të mira, të kësaj bote, botën tjetër. Amen ya Rabbi. Amen ya Rabbi. Amen ya Rabbi. Vllazën, këtu janë lot gëzimi. Sot ditë e premte, ditë xumoje, ditë e gëzume. Fal juve pa mirë sa se këtë familje e gëzoni me shtëpi të re. Unë ju falenderoj për zemërsisht, juve pa mirë sa vëlla. Lusum Allah subhanahu wa taala ju si keni pat mëshirë për këtë familje. Lusum Allah sa ditë e xumo. Lusum Allahun e madhruar dhe juve kanë shtëpi prej xhenetit ja marrot në dy atë gat nërat kurse në këtë dynjë Allahu ja vrojt familjen dhe ja bos ato për familjet e juve. Na tash inshallah do ta bëjmë edhe incizimin kur t'ja nisëm temelin e shtëpisë. Inshallah ky vëlla do të na kallëzon. Inshallah për kaj kafe pasat me na qit me spas edhe kaj kafe unë ja bie. Kështu që e vazhdojmë inshallah kur të nisëm që tash temelin e shtëpisë do të incizojmë. Selam aleikum. في سكون الليل أدعو في سجودي والدجى حولي سواد في سوادي يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضل. Selam aleikum bamirsa, që pra jemi të familja Lotrim Ramovicit nga Druguleci i Ult, komuna i Stugët. Ja kemi filluar temelin e shtëpisë. Lusum Allahun, kjo familje ta gëzon këtë shtëpi me të mira, me gëzim dhe lumturi. Po ashtu ju falenderojmë gjithë bamirsa, Zoti ju shpërbleft kudo që jeni. I falenderojmë krejt kontribues të bamirsat, pa marrë parasysh a kontribuojnë shoqatën tonë apo në shoqata tjera. Gjithë ata që janë bamirsa, Allahu i shpërbleft, Allahu i gëzoft. Pra, një përshëndetje veçantë shkon edhe për stafin e bordit, të cilët janë organizuar dhe kanë bërë organizim. Ali Kabashi, Fadil Dugagjini, Studio Uka, Naser Zikolli, Mus Kallashi dhe Bek Maleshaj, të cilët i kemi marrë përgjegjësinë për këtë shtëpi për mi dalë në kryt, po falë Zotit dhe juve bamirsave. Ju falenderojmë për zemërsisht, tash me lejen e Allahut, temelat i kina qelë me pager, edhe po shpresoj se sa më shpejt kena me përfundu këtë shtëpi, nëse ju kontriboni ju donator. Ju kisha lutur na kontaktoni stafin e shoqatës, bordin e shoqatës, ata që janë të interesuar në buksë e familjes, të ndihmojmë dhe të përfundojmë sa më shpejt këtë shtëpi dhe të qesim këtë shtëpi të re. Po ashtu, një falënderim i veçantë shkon për firmën e njoftun, e cila gjithmonë është aktiv në shoqatën tonë, Gania AG, i cili edhe ky ka marrë një organizim dhe ka organizu
Allahu e shpërbleft, Allahu e gëzot atë vëllam, i cili punët e tjera i lën dhe kur është në pyetje për skamnorin, vjen na bashkangjitet na përkrah. E falenderojmë edhe këtë vëllam, Allahu e shpërbleft këto dhe stafin e tina, të cilët janë të pandalshëm në shoqatën vëllezërit e diasporës të Fadil Dukazini. Pra, si shpeshini, ja kemi fillu punës me lejen e Allahut, tash edhe këta punëtorët këne janë të i bëhe, të i qitë këtu mrejshat, të qështirën këtu, koshat janë të i marue, dhe inshallah tash sot do të qesëm inshallah dhe do të vjenë edhe këtu edhe kranit do të amushëm, do të krymë temelin se jemi në kodë dimnit, nuk jemi të verës, po elhamdulillah, edhe Allah e ka qukit ditë mirë sot, të cilin jemi të punue, edhe Allah ka po dhe, kështu që edhe Allah i ka mëshirën e madhe të nga për ta, na kanë timu dhe na ka po ditën e mirë për me punu punëtorë. Ju falenderoj për zemërsisht, ju lut na për hir të Zotit, na kontaktoni dhe kontriboni për këtë familje, se me të vërtet ja vlen. Kjo është familja e cila është Radio 21 që dalë edhe në jam Kosovë, kështu që ju kemi përgjegjës ftesës kësaj familjes. Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj për zemërsisht, inshallah do ta shihni kur që të mushëm edhe të milat me lejen e Allahut. Selam aleikum. Edhe unë Fadil Dukazini, inshallah Allahu ma shkuj se vo, edhe unë jam ka lidhë këtu, armatura, më stojnë që s'po punoj edhe unë. Unë e kismet që ta tretina e i kryja dhe e lo. Po kam që mu ma i se vo, vallahi në është se vo. A e kush di me punu, është edhe se vo. Po unë edhe këtë punë e punoj, nuk më vjen morë. Je mirë po ta. Pua? Ja do të mirë, hajde. Tash kështu apo? Tash. Selam aleikum vëllezër dhe motra, që falënderimi takon Allahut më sporti, i cili na ka mundsuar për me dalë ndihmë kësaj familjes, skamnuar nga Dragulevci. Kështu që erdhe dhe kamioni, jem të filluar me mbushjen e betonit të temelit. Unë juve pa mirë sa juve që jeni bo se për me dalë ndihmë kësaj familje dhe na keni përkrah dhe na keni besue si shoqat, humanitare vëllezërit e diasporës të Fadil Dukazini, ju falenderoj për zemërsisht, lutem Allah subhanahu wa taala, Allahu ju shpërblet me të mira, Allah ja kupëzon me xhenetin për ta usë më të lartë ala bilalime. Pra, sikur se peshini, jemi këtu prezent, jemi të familja, edhe temeli ka përmushur, këtë ja fillojmë me punën, për hajë kohë kësaj familje se trashëgofshin këtë shtëpi. Tash po fillojmë me mbushjen e temelit, ne po shpresojmë me lejen e Allahut që do të kryhet shpejt, nëse ju familja sa kontriboni dhe na mbështetni si shoqat. Për hir të Zotit, se kjo familje ka nevojë, me vërtet ju keni pa edhe vet, sikurse po mbien me përsërit atë. Kjo familje ka kërkuar ndihmë për disa shoqata apo për disa subjekte politike, arsye nuk e di pse si kanë ndihmuar deri tash, përderisa na ka rënë syri dhe neve si shoqat, kështu që kemi marrë me lejen e Allahut, kemi marrë iniciativën me ndihmën e vëllezërve dhe motrave, me ndihmën e shokëve të shamirëve, pamirësave dhe i kemi dalë në ndihmë. Fal Zotit edhe juve jeni sa të familja të gëzuar me shpitrej, prej temelit që ka marrohet. Tash inshallah do të jeni prezente të fillojmë në mbushjen e temelit. Juve pamirësa, Zoti ju shpërblet, Zoti ju ruaj, Zoti ju pasuroj dhe gjithë ato mirat e Allahut. Selam aleikum.